Pas zgjedhjeve të cilat Partia Demokratike nuk i pranoi, Edi Rama në vend që të merrej me zgjedhje, të thoshte ai ishin apo ishin pa rregullta e të tjera problematika që përpiqet të çojë Partia Demokratike, kaloi në kundërshulm. Dhe ne pam që në asamble Rama ngriti me njëherë dy probleme. Tha do zgjedhim komisionet, madje i propozoi emrat e atyre që do ishin kryetar komisionet, dhe do zgjedhim edhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Në fakt foli për Tiranën, por janë edhe bashki të tjera të cilat duhet të kalojnë në procesin e zgjedhjes së kryetarëve të tyre, të cilët janë zgjedhur deputet ose nuk janë më në funksion. Kjo e zuri natyrisht në befasi Partinë Demokratike, e cila ende nuk ka shëruar plagët e krizës së saj 4 vjeçare. Dhe duke qenë se është në një pozicion të tillë që nuk ka shëruar plagët, natyrisht që e bën të pamundur, pothuajse, zgjedhjen dhe përgjigjen e kundërsulmit të Ramës. Ndoshta për komisionet është diçka e lehtë për Partinë Demokratike, por për kryetari i Bashkisë Tiranës është e vështirë gjetja e një kandidati i cili të mundet të marrë një rezultat dinjitoz përballë kandidatit të Partisë Socialiste, e cila është zonja Manastir Liu. Dhe në këto momente Partia Demokratike ka dy zgjedhje: ose të fitoj kohë, ose të transferoj krizën. Natyrisht që krizën nuk mund ta transferoj te Partia Socialiste, po kërkon që ta transferoj në një krizë institucionale. E ka të vështirë ta bëj këtë krizë institucionale nëpërmjet të zgjedhjes së kryetarëve të komisioneve, sepse nga Partia Socialiste u deklarua që neve komisionet i quajmë operative, edhe pse juve nuk do bini emrat e kryetarëve dhe nënkryetarëve të këtyre komisioneve, por shpreson që ta bllokoj me kryetarin e Bashkisë Tiranës. Në fakt, është pak e vështirë të besohet kjo, mund të fitoj kohë, Berisha mund të përpiqet që të gjejë një ekuilibër brenda radhëve të telikosura të Partisë Demokratike, por eksperienca ka treguar që Partia Socialiste, sidomos në kohët e fundit kur Rama i ka të gjitha pushtetet, do kaloj në zgjedhje edhe pa kandidat fare. Pra, pa një kandidat opozitar, do kaloj në zgjedhje me Ogerta Manastir Liun, duke i dhënë fitoren afofe për mungesë të kundërshtarit në fushë. Ndërkohë, Berishës do t'i duhet të zgjidhë patjetër se kush do jenë kryetar dhe antar të komisioneve parlamentare, dhe këtu është përballë mundësisë për të kënaqur gjitha klanet dhe fraksionet që janë brenda Partisë Demokratike, duhet të kënaqë ata që pruri gaz bardhi, duhet të kënaqë ata që i qëndruan pesnik, por mbi të gjitha duhet të mendoj për vazhdimësinë e linjës së tij në Partinë Demokratike. Ndërsa për sa i përket kundërshtarit që do jetë përballë Ogerta Manastir Liut, kjo nuk është një favor që do t'i bëj, siç mund të jetë në rastin e kryetarëve ose në kryetarëve të komisioneve parlamentare, po do jetë një dënim me vdekje, sepse është e pamundur, nuk po bëj shqimtarin të them, po ja të shikojmë pse mund ka ndonjë mundësi. Është e pamundur të fitosh përballë një partie e cila sapo ka fituar rëndshëm zgjedhjet parlamentare, është një makinë elektorale shumë efikase, dhe mbi të gjitha historia ka treguar që asnjëherë nuk fitohet kur ka zgjedhje të pjesshme, qoftë për deputet, siç ka qenë ligji i kur, qoftë për kryetar bashkisë, kundër partisë që është në pushtet. Kjo ka ndodhur edhe në kohën që ka qenë Partia Demokratike. Kështu që ky transferim krize, kam frikë se më tepër se sa të kaloj në krizë institucionale, më tepër do kaloj në krizë Partinë Demokratike. Rama padyshim që do përpiqet ta shfrytëzojë këtë, duke i hedhur benzinë zjarrit, për ta bërë akoma më problematik unitetin e Partisë Demokratike në flamurin e Sali Berishës. Si gjithmonë në fund ju rikujtoj të bëheni pjesë e kanaleve tona në YouTube, Dritaja e TV dhe të kanalit të Gjunga. Faleminderit.